Megjithëse jemi në stinën e pranverës dhe temperaturat kanë shënuar rritje të ndjeshme, rruga e shtyllë panarit në komunën Vidhkuq të Korçës është ende e bllokuar nga bora. Banorët janë të detyruar që të qarkullojnë në këmbë ose me kafsh në aks të thellë malor. Rruga është e bllokuar që prej muaj dhjetor të vitit të kaluar. Në fshatin Panarit jetojnë rreth 70 familje që kryesisht merren me blegtori dhe jetojnë nga përfitimet prej shitjes së produkteve bujqësore dhe blegtorale. Nuk kalohet nga dëbora, se ka shumë dëbora. Që dimbrit. Edhe rrugë nga luam gjithmonë këtë zaneve. Me çfarë kalon ju? Me kafsh. Po me makinë nuk kalohet? Jo. Sa muaj ka që nuk kalohet? Që dimbrit. Nga nëntori nuk kalohet. Që nëntori gjithë tani. Kur shkrim bora këtu? Në fund të muajit. Gjatë kësaj periudhe banorët e Panaritit qarkullojnë ose në këmbë me smalesh për në Korçë, ose janë të detyruar të udhtojnë nga Erseka dhe Skrapari për në qendrat e qyteteve.